Territori I Kosovës për ditën e Enjte parashikohet të përshkohet në një motit qëndrueshëm, me diell dhe vranësira kalimtare që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 13 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësim mesatare 1-3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovica 4-12 gradë Celsius, Podujev 2-11 gradë, Skënderaj 9-12 gradë, Pej 5-12 gradë, Prishtin 3-12 gradë, Gjakov 6-12 gradë, Malishev 6-12 gradë, Gjilan 3-12 gradë, Ferizaj 4-12 gradë, Kaçanik 3-13 gradë, Prizren 3-11 gradë Celsius.